Bosnia Tranzitet ka barazuar një me një në Loroboriçi me Sligo Rovers, por arrin të kualifikohet për të katërtën herë radhazin në turin e dytë një kompeticioni europian të sezon në Europa League. Duke parë fitoren 2-1 në transfer, shkodranët janë munduar të menaxhojnë rezultatin, ndërsa irlandezët janë shfaqur më të rrezikshëm në portën e Bishanit. Rast i parë i vllaznisë erdhi në minutën e 14, por sulmuesi Sinani bëri më të vështirën duke e çuar topin jashtë dhe jo në rrjetin e portës së irlandezëve. Në minuta që miqët vendosën diktatin në fush, me sfushori vllaznis Shtupina në minutën e 23 shënoi golin e qetësisë për shkodranët. Në pjesën e dytë irlandezët bëhen më agresiv duke rizikuar ndjeshën portën e Bishanit. Presioni i tyre shtohet akoma më shumë pas minutës së 79 kur Vjeresin Sinani u ndërshkua me karton të kuq, ndërkohë që 6 minuta më vonë Kini barazoi shifrat, rezultat që mbeti i pandryshuar deri në fund të ndeshjes. Kështu në turin e dytë vllaznia do të ndeshet me austriakët e Rapid Vienna. Pas përfundimit të turit të parë edhe flamurtari ka njohur kundërshtarin e tij. Në ndeshjen e parë të turit të dytë të Europa League, vllonjatët do të luajnë me skuadrën skoceze të Motherwell.